Parshikues dhe mirë se po takohemi me ditarin për ditën e sotme. Në fillim të këtij emisioni do t'japim informacionet e fundit e po ashtu do t'flasim me mysafirin në studio sa i përket kidnapimit të tre policëve kosovar të Kufirit nga policia e Serbisë brenda territorit të Republikës së Kosovës. E po ashtu më vonë do t'flasim edhe për zhvillimet e më të qeshme në situatën e veriut dhe krejt në fund sa i përket anulimit të mbledhjes së dy qeverive të Kosovës dhe të Shqipërisë të parapar të mbahej ditën e sotme. Por si fillim do të lidhemi me kolegun ton, Lindrit Zeynullahu, i cili ka përcjellur konferencën e jashtëzakonshme të policisë së Kosovës që ka mbaruar para pak minutash e për të na njoftuar se çfarë më në detaje është thënë në këtë konferencë. Atëherë, Lindrit, përshëndetje nëse po më dëgjon, çka bëri të ditur më shumë policia e Kosovës në këtë konferencë për media, për te asaj që u tha në njoftimin për media sa i përket kidnapimit të tre policëve të Kosovës nga njësia speciale e policisë së Serbisë. Po, përshëndetje për ju Flaga dhe për të gjithë shikuesit e televizionit të vënje. Para pak minuta është përfundoi konferenca e jashtëzakonshme e thirrur nga policia. Aty u riktheksua prapë se tre policët po qëndronin në një kontroll, pra në një pikë statike duke kontrolluar apo parandaluar kontrabandën me mallra, me njerëz, themi, ordhjen e njerëzve të dyshim nga Serbia, por edhe parandalimin e kontrabandës me armë. Aty u tha se tashmë janë njoftuar të gjitha mekanizmat ndërkombëtar për këtë çështje dhe se janë në koordinim të plot me të gjitha, themi ashtu, me KFOR-in, por edhe mekanizmat tjetër ndërkombëtar, dhe u tha se janë duke bërë të pamundurën që këta zyrtarë të rikthehen prapë në vendin e tyre, sepse sipas tyre ky ka qenë një kidnapim klasik. Po ashtu u bë ditur se të tre zyrtarët tashmë janë të moshës mbi 50 vjeçore dhe se ata pro ne i pyetëm se cilat janë, themi ashtu, procedurat ose veprimet që mund të bëjnë zyrtarët policor në këso raste. Ata thanë se për shkak të ndjeshmërisë së rastit nuk kanë mundur që zyrtarët policor të shtihen në drejtim të tyre. Po ashtu ata, themi ashtu, zëdhënësi policisë Baki Keloni bëri të ditur se këta zyrtarë policor kanë hyrë kundërleshëm në zonën kufitare të Kosovës në Leposavesh dhe tashmë janë duke ndërmorë të gjitha mosat që të rikthejen ata këtu në vend. Po ashtu ata thanë se vazhdimisht po janë në kontakt me zyrtarët policorë dhe se gjendja e tyre është e mirë. Kaç kemi informacione, nëse nuk keni ndonjë pyetje, po e kaloj linjën tek ju. Këto informacione të fundit nga konferenca e jashtëzakonshme e policisë së Kosovës, e cila e ka vlerësuar pra si kidnapim klasik robimin e tre policëve kufitar të Kosovës brenda territorit të shtetit tonë nga policia e Serbisë. Për këtë rast kanë reaguar tashmë dhe liderët shtetëror të Kosovës, ku sipas kryeministrit Kurti, ky rëmbim i policëve është hakmarrje e Serbisë për rastin e djeshëm të arrestimit të Milun Milonkovicit, një ndër krerët e krimit të organizuar të kontrabandës. Ndërkaq, sipas ministrit të punëve të brendshme Xhelal Sfeshla, në reagimin e tij për këtë kidnapim, ai shkroi në Facebook se zyrtarët policor kanë qenë të vendosur thellë brenda territorit të Republikës së Kosovës në pik kontrol statik, duke kryer detyrat e tyre të rregullta. Që të dy, edhe Kurti e Sfeshla, u kanë kërkuar ndërkombëtarve t'i bëjnë presion Serbisë për lirimin e tre policëve dhe që ta dënojnë këtë akt.